është mbajtur edicioni 11 i festivalit Rock për Rock. Fitues i këtij edicioni doli bendi nga Prishtina, Torch. Festivali Rock për Rock, për të 11-ën herë më radh, ka sjell në sken bendet e reja që kultivojnë rock muzik për të promovuar kështu krijimet e tyre muzikore. Nga gjithsej 8 bende pjesëmarrëse, si më i miri në këtë edicion u vlerësua bendi kryeqytetas Torch. Për shkak të mungesës së mjeteve financiare, bendi ka fituar vetëm një audio incizim nga vetë festivali dhe jo ndonjë shumë të hollash. Mirë po, pavarësisht mungesës së përkrahjes financiare, sipas organizatorëve, interesimi i bendeve për të paraqitur në këtë festival po rritet nga viti në vit. Ka pas shumë shumë interesim, se këta që kanë arë sonte, po fatkesisht për arsina personale, dy bendet e tyru me hektor për kompeticionit. E kemi safir fitusin e vitit kalum së kjesat, kështu që si që po e ndini tingur, një e përshka. E vetë antarët e grupeve e cilësojnë Rock për Rockun si një mundësi shumë të mirë promovimi, pavarësisht nëse fitojnë ose jo ndonjë çmim. Ndër pjesëmarrësit ishin edhe djemt e grupit nga Gjakova, Black Storm. Ata u prezentuan për herë të tretë në këtë festival. Se për herë të tretë? Vetë, o shëllë ma se vetë një koncert është rock që bërë. Sonde u konë shumë perfekt, edhe gjithë si gjithmonë Rock për Rock jo shumë perfekt. Edhe gjithmonë kalojnë, çdo kush kalon shumë mirë. Po nga parë është tash në janarë kena bo, se le njëra kom pjesë marë në Top Fest, kjo a dyta është rrisi i sonë të këtu promovimë. Ndryshe, bendi Dogma mori pjesë për herë të parë në Rock për Rock, edhe pse antarët e ti kam pasur disa prezentime me bende të tjera. Si që tharë, Rock për Rock është një event shumë i mirë dhe që performon në kryesisht artistët të rinë. Bak për kong, që me cilat të prezentot? E para quhet për seri, është rock balad, në gjuhën Shqipe, kurse e dyta thirët Flaming Light, është e zhondrit progresiv metal, pak ma e gjallshme, edhe është në anglisht edhe i e shprej onën pozitive dhe negative njerëzve në njërat ndryshme. Bende e realisht të formu verën e kalume, në qërshorë, edhe pak obligimet, fakultete, shkolla, pak ashtu gjatë vikendëve të pregadit, dhe rrisa të formuar një repertuar, tash do të fillojmë edhe me performime për rock. Në këtë edicion të Rock për Rock, është vërejtur një interesim më i vogël i publikut që përcolli për së afër me festivalin. Ky është edicioni i 11 i Rock për Rockut.